Sonja Biserko, kryetare Komitetit të Helsinkit për të drejtat e njeriut në Serbi, duke folur për dialogun dhe rrugën e pajtimit mes Kosovës dhe Serbis, tha se që nga vitet 90, shoqëria kosovare ka ndryshuar pozitivisht dhe ndjehet e impresionuar nga të rinjt. Ajo foli gjithashtu për pozitën e minoritetit serb në Kosovë, ku si pasaj serbët në veri dhe në jug nuk janë në pozitat e njëjta. Në veri, serbët kontrollohen nga Beogradi dhe janë penguar të integrohen në institucionet e Kosovës, duke pasur të gjitha garancit për të drejtat e tyre nga kushtetuta e vendit, deklaroi Biserko dhe të rogjë vëmendjen se institucionet e Kosovës duhet kenë kujdes në qasje ndaj minoritetit serb, nga se dikur ishi në pozit dominuese, e tani nuk janë dhe që për një kohë të gjatë kanë jetuar në një lloj vakumi. Ajo mes të tjera shushpresë është përmendur dhe ndarje e Kosovës që është pritur për një kohë të gjatë të ndodhte, por theksoi se ishte kancelaria Merkel që ndaloi. Dialogu sipas Biserkos nuk mund të thuhet se ka marrë një vizë zgjidhje dhe nuk mund të vlerësohet se është arritur ndonjë progres. Sipas ai, Beogradi ka hequr dorë nga Kosova me vetë faktin se është penguar pjesëmarrja në zgjedhje e serbëve të Kosovës. Ajo theksoi gjithashtu që sheh se ka shanse për pajtimin mes dy popujve, duke vënë theksin në aktivitetin e saj për këtë çështje, duke shtuar se ekzistojnë faktet dhe që duhen caktuar parametrat ku do të vendoseshin kornizat mes të cilave do të udhëhiqej ky proces. Biserko gjithashtu vuri në pa plagët e mëdha të popullit të Kosovës nga shteti serb, shkaktuar gjatë shekujve, ndërsa serbët as nuk kanë kërkuar falje për të gjitha bëmat që kanë kryer.